Një ngjarje rëndu regjistrua dje në Koplek ku një 56 vjeçar ka mbetur i plagosur pasi është goditur në kokë me një lopatë. Policia thotë se autori i ngjarjes është shtetasi me inicialet PZ, 52 vjeç, banues në fshatin Reç të Malësisë së Malle. Nga veprimet e para hetimore, dyshohet se 52 vjeçari ditën e djeshme në vendin e quajtur Badra Mehajve në Koplek, pas një konflikti të qastit për motive të dobta, ka goditur me send të fort lopatë në kokë dhe i ka shkaktuar dëmtime të rënda. Shtetasit me inicialet AK 56 vjeç, banues po në Koplek, 56 vjeçari po me asistencë mjekësore në spital dhe është jashtë rrezikut për jetën. Materialet procedurale i kaluan prokurisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm në Shkodër për veprime të mëtejshme, për veprën penale, plagosja rënd me dashje.